Shikues televizionit shqiptarë të Amerikës, ju përshëndes. Sot është festa e Kurban Bajramit, për të folur për këtë fest të rëndësishme të muslimanëve, por njëkohësisht për të folur edhe për historinë e saj, për të folur për kuptimin e saj. Unë do të jem në lidhje direkte në Skype me dervishin Helidon Pashaj, të të qestë bektashanit Babare Xhepit. Dervishi Helidon i ka qenë vazhdimisht i pranishëm në emisionet tona gjatë COVID-19, por gjithashtu dervishi ka qenë gjithmonë i pranishëm aktiv kudo pjesëmarrës në komunitetin tonë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është një shembull i mirë, ka dhënë një kontribut të vazhdueshëm duke përfaqësuar komunitetin bektashian me sukses. Dervish, përshëndetje. Përshëndetje zoti Vila, ju përshëndes juve stafin tuaj dhe të gjithë shikuesët e televizionit shqiptarëve të Amerikës këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dervish, si është aktualisht mecuria e riteve fetare në të qenë Babare Xhepit? A keni filluar të keni ndonjë liri më shumë në krahasim me kohën e karantinës dhe kur mendohet që të qenë Babare Xhepit të jetë efektive si përpara? Zoti Vila, për sa i përket funksionimit, fatkeqësisht neve nuk jemi plotësisht 100% të hapur për të vazhduar ritualet fetare. Tyrbja Babare Xhepit është e hapur, ka ato kufizime që janë vendosur nga guvernoria e Michiganit, pra njerëzit duhet të binden rregullave të cilat njëkohësisht janë të vendosura edhe jashtë institucionit. Për sa i përket takimeve të brendshme të qenë bektashiane, ato janë shumë të kufizuara dhe numër shumë të pak të njerëzve, njëkohësisht për të ruajtur edhe shëndetin e besimtarve, por edhe të njerëzve që shërbejnë në këtë institucion. Për sa i përket hapjes, të them drejtën, nuk e dim, çdo gjë varet si do të jetë ecuria e sëmundjes dhe fatkeqësisht me atë çfarë neve ndjekim nëpër media dhe atë çfarë informohet, numrat e të prekurve me COVID-19 sa vijnë dhe rriten, shpresojmë dhe lutem madhit Zot që të kalojë sa më shpejt kjo valë dhe çdo kush, çdo gjë, si dhe të qenë bektashiane, të kthehet jetës normale si më pashme. Dervish, po në komunitetin bektashian këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si ka qenë situata e lidhur me COVID? Do t'i gani të them të drejtën, unë po thuaj se kam komunikim me shqiptar, po thuaj se nga gjithë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në informatat që kemi, kemi goxha shqiptar të prekur kohët e fundit, fatmirësisht nuk ka humbje jete, por pjesa e këtyre që janë prekur, ose në ato që fa ne kemi marë informacionet e bashkëdhetarve të prekur, ata vazhdojnë mjekimin në shtëpi, e lusin madhin Zot që ata të kenë shërim sa më të shpejt dhe t'i kthehen jetës normale dhe të mos dëgjojmë lajmet hidhura si që ndodhi në fillim kur kjo sëmundje filloj që të përhapej. Besoj se dhe ndërgjegjësimi që njërzit kanë ndikon që kjo të kaloj sa më letë. Dervish, shumë faleminderit për këto informacione. Sot jemi në festën e Kurban Bajramit. Edhe ishte me interes për shikuesit na sillnit historinë e kësaj feste dhe kuptimin që ka Kurban Bajrami. Po, zoti Vila, është e vërtet, sot është dita e parë e festës së Kurban Bajramit, ndryshe nga Fitr Bajrami ose Bajrami i Madh siç njihet në gjuhën popullore, Kurban Bajrami njihet dhe ndryshe Bajrami i Vogël, siç njihet në gjuhën popullore që neve përdorim në përdorim të përditshëm. Sot është dita e parë, pasi kjo fest festohet 4 ditë, kurse festa e Kurban Bajramit të Madh, ose festa e Bajramit të Fitr Bajramit, ajo festohet 3 ditë. Të gjithë ne besimtarët musliman e festojmë Kurban Bajramin, kemi dëgjuar për këtë fest, por është e drejtë që një pakicë e din filozofinë e tij. Emri Kurban në gjuhën shqipe është huazuar nga turqishtja, e cila në gjuhën tonë ka festa e flijimit. Pra Kurban është flijim, kurse Bajram në gjuhën turke është fest. Dhe si pas traditës fetare, kjo fest nderon nga dishmërin e profetit Ibrahim të flijoj djalin e ti si vepre në shtrimit ndaj urdhrit të Zotit, para se Zoti të ndërhynte duke i dhuruar ati një qenjë që ta bënte kurban, pasi me këtë Zoti dëshmoj dhe pranimin
e asaj çfarë Ibrahimi kishte dedikuar për krijuesin e tij. Të gjithë besimtarët në përkujtim të kësaj feste flijojnë një kafsh, pra bëjnë kurban, dhe mishi nga kjo kafsh e flijuar ndahet në tre pjesë, familja mban një pjesë, pjesa tjetër i jepet afërmve, shokëve dhe fqinjve, ndërsa pjesa e mbetur i ndahet të varfrëve dhe nevojtarëve. Në kalendarin e Hijrit, pra kalendarit hënor si që përdoret për të emëruar këto festa, Kurban Bajrami bie në ditën e 10 të muajit Dhulhijhe, pasi kalendari hënor ka emra të ndryshëm nga kalendari gjorgjan që neve përdorim. Siç e thash, kjo festë zgjat 4 ditë dhe në kalendarin gjorgjan data ndryshon nga viti në vit, duke shkuar prafërsisht 10 deri 11 ditë më herët në çdo vit. Mund ta sillim më specifikisht, cili është kuptimi i kësaj feste? Pra me pak fjalë, Kurban Bajrami është festa e mposhjes së egos son, mposhtjen e nefsit që gjithmonë kërkon të jetë para njeriut dhe bindjen kundrejt Zotit të Madhëruar dhe është njëkohësisht një falënderim për të mirat që Zoti na ka dhënë neve. Prandaj dhe flijimi i kurbanit dhe ndarja e tij bëhet në këtë mënyrë, pasi nga të mirat që besimtarët kanë, përfitojnë edhe të tjerët njerëzit që janë në nevojë. Në kushtet që jemi aktualisht të rrezikuar nga COVID-19, si do të bëhet organizimi i kësaj feste? A bëhet diçka në TQ apo do të jetë në familje? Është e vërtet, zoti Vila, gjendja e shkaktuar nga COVID-19 ka ndikuar negativisht, fatkeqësisht, dhe në institucionin ton për të organizimin e festave fetare. Ndryshe nga vitet e tjera, neve nuk do të kemi një festim kolektiv në të qembe këtërshjane, por çdo kush që ka dëshirë të drejtohet në tyrën e Baba Rexhepit për vizita, ajo do të jetë e hapur gjatë gjithë ditës, vetëm të gjithë besimtarët duhet të binden rregullave që janë vendosur dhe ato mund të shikojnë dhe në hyrje të institucionit. Fatkeqësisht që shpreva, ne nuk do të kemi një festim kolektiv, se cili do të festoj në shtëpi, por pa tjetër që virusi ka bërë atë të vetën, ku njërzit kanë filluar që të ngujohen, të freksohen, unë do të thoshja që virusi nuk është pengesë që neve të festojmë, ndonë se nuk do të jemi fizikisht pranë të qes bektashiane, neve do të festojmë me njëri tjetën, të pranishëm shpirtërisht dhe të vazhdojmë traditën tonë të festave, t'i kujtojmë dhe të urojmë njëri tjetrit, pasi në këto ditë që po kalohet, gjithë kemi më shumë nevojë për të komunikuar me njëri tjetrin, për të patur një lidhje më të gjerë shpirtërore me njëri tjetrin. Dervish, urimi juaj për këtë festë atëherë. Zoti Vila, në radhë parë falenderoj televizionin tuaj për mundësinë që na keni krijuar për t'ju drejtuar të gjithë besimtarëve në pamundësi për t'i patur ata fizikisht këtu dhe nëpërmjet ekranit tuaj të përcjellim urimet dhe bekimet e tona nga TQ-ja Baba Rexhepit. Zoti u dhën të shëndet, lumturi dhe begati në familjet e tyre, të vazhdojnë siç e kam thënë më parë, të binden rregullave të vendosura nga shteti Michiganit, pasi me bindje neve tregojmë respektin që kemi për këtë vend, qytetarin ton dhe respektin për atë çfarë Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë bërë për neve, ku na kanë hapur dyert dhe na kanë strehuar dhe na kanë dhënë të drejtat plota njësoj siç janë vendasit këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe njerë uroj që Kurban Bajrami të sjell begati, mirësi në familjet e tyre, Zotit i ruaj në kjo pandemi globale që ka kapluar të gjithë botën, t'i letësoj të gjithë ata që janë të sëmurë dhe t'u japë shërim sa më shpejt, dhe në përmjet kanalit tuaj do t'i lutesha gjithë bashkëtetarve që kanë mundësi të ndihmojnë familjet e tyre që ndodhen në Shqipëri, të qëndrojnë pranë, mos t'i harrojnë, qoftë edhe me një telefonat, ka një vlerë të jashtëzakonshme për njerëzit dhe për gjendjen e tyre, siç e dimë që është në Shqipëri momentalisht. Edhe në emër stafit të televizionit shqiptar të Amerikës, edhe unë ju uroj gëzuar festën e Kurban Bajramit atyre personave të cilët e festojnë këtë festë. Në bisedat shumëta që unë kam bërë këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe veçanërisht këtu në Michigan, njerëzit mbajnë mend dhe tregojnë se kur është ndërtuar TQ-ja bektashiane Baba Rexhepit këtu në Detroit, kanë marrë pjesë për të ndihmuar të gjithë
shqiptarët që ishin emigracion, pa dallime partijake, fetare, krajnore. Dhe të qeja Baba Recepit këtë besim që i zhden nga emigrantët e ka përligjur, e ka justifikuar pasi vazhdimisht e qeja Bektashan e Baba Recepit ka qenë një vatër e zjartë, andetare, shqiptare, kombëtare. Gjithashtu juve keni qenë jo vetëm si të qe, por edhe si klerik, persona që keni kontribuar për bashkimin e komunitetit tonë. Jini faktor bashkimi, faktor uniteti, dhe juve personalisht, Dervish Elidoni, jini një person që keni dhenë dhe vazhdoni të jepni kontribut në komunitetin tonë, shumë profesional, i kudo ndodhur, dhe me shumë dignitet juve keni dhenë mendimin tuaj, duke përfaqësuar këtë institucion të rëndësishëm këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ditët e fundit neve kemi transmetuar një insert që juve kërkoni ndihmë për të riparuar të qenë bektashiane, pasi ka probleme të ndryshme. Zotani, është e vërtet dhe më lejoni që në emrin tim personal dhe në emër të bordit të qes bektashiane të falenderoj dhe juve dhe televizionin tuaj për transmetimin e kësaj video sensibilizuese që neve kemi përgatitur për gjithë besimtarët bektashian dhe për gjithë shqiptarët që ndodhen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kudo. Siç e shprehet dhe juve, të qeja bektashiane ka 66 vjet dhe është pothuajse një nga institucionet më të vjetra këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, institucionet fetare shqiptare. Për kohën kur ky institucion është ndërtuar dhe mundësitë që kanë qenë shumë të kufizuara, pasi edhe besimtarët dhe bashkëadetarët kanë qenë të pakt në numër dhe mundësitë ekonomike kanë qenë shumë të pakta, pasi siç e dim, po flasim për vitet 1953, kur Amerika nuk është Amerika që ka qenë sot, ose që neve shohim sot. Neve kemi filluar një fushat për të gjithë bashkëadetarët, për të gjithë besimtarët, ku jemi drejtuar të gjithëve me sa mundësi ka, pasi çatia e këtij institucioni ka vërtet nevojë për një ndërhyrje urgjente. Koha ka bërë punën e saj dhe siç thash, në kohën kur është ndërtuar me mundësitë rrethanore që ata kanë patur. Neve kemi patur një përgjigje nga pjesa më e madhe e komunitetit, e besimtarve, ashtu siç e shprehet juve, kanë ardhur disa çeqje edhe nga njerëz që nuk i përkasin besimit bektashian, por që janë shqiptar. Dhe për këtë unë dua t'i falenderoj të gjithë, Zoti bekoft, dhe neve kemi filluar rikonstruksionin e çatis të qes bektashiane, do të bëhet rikonstruksioni i taçit, të simbolit i cili ndodhet në pamjen ballore të qes bektashiane, dhe së shpeti do të ketë një pamje të re, pa tjetër që besoj që edhe në televizionin tuaj neve këto do t'i transmitojmë të gjitha. Neve u jemi drejtuar të gjithë bashkëadetarve, të gjithë besimtarve me sa mundësi kanë të kontribuojnë sado pak që ky institucion të vazhdojë të shërbejë të gjithë besimtarve, të gjithë bashkëadetarve, të gjithë shqiptarve siç u ka shërbyer për 66 vjet. Nuk ka një kusht që sa duhet të japësh. Çdo kush me sa mundësi ka. Dikush mund të thotë që neve do të japim vetëm një shingull për të mbuluar çatin, kaq mundësi kemi. Kjo të jep vullnet për të punuar dhe për të ecur më shumë, pasi sensibilizimi i të gjithë bashkëadetarëve, të gjithë besimtarëve është një shtytje për neve që të vazhdojmë të punojmë dhe të kontribuojmë më shumë në komunitet. Unë kam shprehur dhe më përpara, Zoti Vila, dhe do ta shpreh përsëri këtë lafë. Shqiptarët nuk kanë mik tjetër përveç shqiptarëve. Dhe te qeja bektashiane u drejtuar të gjithë shqiptarëve për ndihmë. Neve nuk Ky institucion është ngritur vetëm me kontributin e besimtarve bektashian dhe të gjithë shqiptarve pa dallim feje, krajine, pa dallim politik. Qofse të qeja bektashiane ne shohim sot këtu, kjo është ngritur vetëm me ndihmat e të gjithë shqiptarve, nuk ka asnjë ndihmë nga një shoqate huaj ose nga shteti huaj ose nga diçka tjetër. Çdo gjë që është ndërtuar këtu është plotësisht djersa e shqiptarve. Prandaj të gjithë shqiptarët duhet të dalim për Zot, jo vetëm të qes bektashiane, po të gjitha institucionet fetare, edhe televizionit, sepse në fund të fundit, duke qenë të bashkuar, atëre zëri jonë mund të dëgjohet më shumë. Duke pat një institucion, a i të regon sepse ne kush jemi. Në qovë se dikush do të kaloj në North Line, do të shikoj të qenë bektashiane me qatit të re dhe me simbol të ri,
atë do thotë, oh, kjo është e shqiptarve, bravo, shumë mirë, shiko sa mirë mbajnë. E kupton, nuk do thotë është e dervishit ose e X-it ose e Y-plonit, po është e të gjithë neve. Është shtëpia e të gjithë shqiptarve. Prandaj, me të mirat dhe me të këqijat tona, do ta pranojmë njëri tjetrin ashtu siç është. Por duke respektuar dhe kur është nevoja për të bashkuar, ne duhet jemi të bashkuar. Dhe kjo thirrje u drejtohet gjithë bashkëdhetarëve me sa mundsi kanë të vazhdojmë të kontribuojmë për institucionet tona që na kanë shërbyer deri më sot. Besoj se një pjesë e madhe e bashkëdhetarëve mund ta kujtojnë shumë mirë kur erdhën në vitet 90-ta që s'kishte askush kusht i priste, dhomat e të qes bektashiane kanë qenë të mbushura dhe kanë dhënë 3-4 muaj, 5 muaj, 1 vit pa paguar asgjë. Dhe kjo ka qenë fal atyre të parëve tanë që e ndërtuan këtë të qe, kontribuan për të, ndërtuan këtë institucion, ndërtuan këtë dhoma, që këta erdhën dhe i përfituan. Në të ardhën nuk dihet se si do të jetë jeta, por neve duhet të vazhdojmë ta mbajmë, të kontribuojmë për këtë institucion që nesër pas nesri t'i drejtohemi përsëri këtij institucioni kur neve të kemi nevoja, pasi jeta ndryshon, siç e thash. Ka edhe të papritura të saj. Me dërvish, kishe ndonjë tjetër për shtuar? Vetëm dëshiroj t'i falenderoj të gjithë ata që kanë kontribuar, të gjithë ata që janë drejtuar nëpërmjet telefonit, nëpërmjet media sociale, Zoti i bekoft për gjithçka që kanë bërë dhe vazhdojnë të bëjnë për këtë institucion. Zoti ju bekoft dhe juve për punën që keni bërë. Unë nuk kam ndjekur gjithë kohën e COVID-19 dhe jeni vërtet për të përgjigjur për punën që keni bërë dhe për sensibilizimin që keni treguar me të gjithë bashkëdhetarët edhe këtu në Shtetet Bashkuara, por edhe në shtetet e tjera dhe në lidhjet që bëni dhe me mëmëdheun tonë Shqipërinë. U uroj juve suksese dhe gjithë besimtarve që festojnë festën e Kurban Bajramit, gëzuar për shumë vjet, Zoti ja pranoft të gjithë atyre që kanë dhuruar kurbanët e tyre, Zoti ja pranoft çdo gjë që bëjnë për hir të Tij, ja u jap shëndet, mirësi dhe begatin familjet e tyre. Zoti i ruaj të gjithë, Zoti i ruaj Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Zoti e bekoft dhe Shqipërinë dhe shqiptarët kudo që janë. Faleminderit Dervish Elidoni, ju falenderoj të ndërruat të rëshikuar sa dhe ju për vëmendjen dhe mirë pafshin e misionin e radhës.